Psaltiri i profetit dhe mbretit David. Psalmi 108, deri në fund, psalm i Davidit. O Perëndi, mos hesht ndaj lavdërimit tim, se goja e mëkatarit dhe goja e mashtruesit u hapën kundër meje. Folën kundër meje me gjuhë të reme, më qarkuan edhe me fjalës mire dhe më luftuan pa ndonjë shkak. Në vend që të më donin, shpifën kundër meje, por unë lutesha. Edhe më shpaguan me të këqia në vend të të mirave, edhe me urejtje në vend të dashurisë sime. Vërë një mëkatar mbi të, edhe shpif si letëri në të djathët të ti, kur të gjykohet, daltë i dënuar, dhe të falurit e ti u zëntë për mëkat. Ditët e ti u paksofshin, edhe një tjetër e martë vendin e ti. Bitë e ti mërgofshin sa ndej këtej, duke shkuar në vendet të huaja, lypshin dhe u dëbofshin nga trojet e tyre. Hua dhenësi letua marë gjithë çkan, edhe të huajt leti rëmbejnë mundimet e ti. Mos pas të njeri të ndihmoj, edhe mos pas të në një dhemshuri për jetimet e ti. U shofshin djemët e ti, ju shoftë emri në brezin e tyre. U kujtoftë pa udhësia etërve të ti për para Zotit, edhe mëkati nënës të ti mos u shoftë, qofshin për herë për para Zotit, dhe u shfarostë prej dheut kujtimi i tyre. Se nuk u kujtua të bënte përdullim, por e përndoj që njeri unë e vobekt e nevojtar dhe të vuajtur në zemër për të avrarë. Dhe deshi mallkimin dhe do të vi mbi të, dhe nuk deshi bekimin dhe do të largohet prej ti. Edhe e vesht mallkimin, por si robë të ti, dhe por si ujë i hyft në të brendshmet e ti, edhe por si vaj në eshtrat e ti. Ju bëftë por si roba që ngjesh, edhe por si brezi që ngjesh për herë. Këtë shpagim kanë prej Zotit kundërshtarët e mi, edhe ata që flasin keq kundër shpirtit tim. Edhe ti, o Zot Perëndi, për emrin tënd puno bashkë me mua, se përdullimi yt është i mirë. Çlirom se jam i varfër e i vobekt, dhe zemra ime tronditet brenda meje. Shkova por si hija që kur i duhet tik, venitet u shkunda por si karkalecat. Gjunjët mu dobësuan prej agjërimit, edhe mishi mu tretësua prej mungesës vajt. Edhe unë u bëra përqeshje ndërta, kur më panë tundën kryet e tyre. Ndihmom, o Zot, o Perëndia im, shpëtom si pas përdëllimit tënd, dhe ta dinë se kjo është dora jote, se ti, o Zot, e bëre këtë. Ata do të mallkojnë, po ti do të bekosh. Ata që ngrihen kundër meje, le të turpërohen, por shërbëtori yt le të gëzohet. U veshëshin me turp, ata që shpifin kundër meje, edhe me turpin e tyre umbulofshin si me robë të palosur. Do të lavdëroj fort Zotin me gojën time, do të himnoj në mes të shumë njerëzve, se qëndroi në të djathët të vobektit për të shpëtuar shpirtin tim nga ta që e përndjekin. Nga psaltiri i profetit dhe mbretit David, dëgjuat psalmin 108.